Sfidi I parë shkon për këngë e shkruar me gjakë. Olsa Ashani, I grupë e regjistrimit të parë të koncertit Për mu këlqmim do me thonë shumë, sepse po të regon që gjeneratat e reja jena të e vazhdu traditën, kulturën jena të e tregu kulturën tonë, kështu që për mu këlqmim vlen shumë, jashtëzakonisht shumë. Me karasiste jem në shumë manifestime të këtij zhanrit, muzikës folklorike në Kosovë, dhe mendoj që muzika folklorike, pavarësisht ruajtjes së kontinuitetit të këngës së këtij zhanri dhe vlerësimeve maksimale nga solistët e cilët dhe orkestrat të ndryshme, ka tendenca të ruhet, por gjithmonë me një arsyeshmëri që të ecet përpara nga aspekti I harmonizimit të këngëve dhe vlerësimeve të tjera që në një farë mënyrë e mban gjallë folklorin, por edhe në një farë mënyrë ka një rrezikshmëri që ngadalë të na mbetet folklori edhe në sirtare të ndryshme, konsideroj pas një periudhe goxha të gjatë. Kjo është një vlerësim e cila faktikisht mbetet në soazat tona dhe të vlerësimit maksimale. Do kisha thënë se është ndihmë nevojë ka hershme, sepse në të gjitha treva tona dominon kryesisht formacionet e mëdha orkestrale, çiftëlive dhe organizatori ka bënë punë të mrekullueshme që I ka rënë ndërmend me përcaktuar në organizimin e festivalit të këtij karakteri. A kanë pas vështirësi sigurisht, po organizative, profesionale, gjitha, sepse është një zhanër I veçantë, për të cilin po them duhet punohet shumë, duhet zgjidhet shumë, për fat keq që shkollat tona I jepet shumë pak rëndësi kësaj fushë, prandaj ka qenë dhe problem, ka pas vështirësi për përzgjedhjen e këngëtarëve. Shpresoj që në festivalet e ardhshme përzgjedhja do të jetë më e gjatë dhe do të jetë të paktën 2 net, pak 2 net ose 3 tek e fundit. Mirë po, kjo është ajo që organizatori ka arritur me bërë. Nuk është lehtë me performu me 14 këngëtarë live, brenda një kohë të shkurtë, të bëhen përgatitje, të bëhet përzgjedhje, kështu që vërtet pat vokale të mirë, zona të mirë, do të përgëzuar. Shpresojmë që në të ardhmen do të kemi të paktën, unë kisha pas dëshirë 3 net të jenë, po edhe kjo që është mjaft, ka qenë jashtëzakonisht mirë. Faleminderit. Kënaqësinë më të madhe mund t'ju them se pata emocione të veçanta. Unë ndova shumë I kënaqur nga ky organizim, mënyra se si kishte organizuar dhe përgatitja. Përshtypje më të veçanta më la orkestri që ishte në nivel shumë të lartë. Me të vërtet gjatë tërë kohës nuk është vrejtë edhe as ndonjë mungesë ose ndonjë gabim sado I vogël, dhe kjo më bani shumë përshtypje që një orkestër kaq e madhe me qenë kaq të sinkronizuar është kënaqësi e veçantë, po edhe solistët ishin shumë në nivel, edhe pjesa jashtë konkurrencës ishte e përgatitur shumë mirë, pra çdo gjë ka shkuar shumë mirë, jam ndjer shumë I kënaqur dhe kënaqësia e veçantë
për mu ishte si ish kryetari i Kastriatëve, si ish punëtor i Kastriatëve që prej vitit 1992 jam marrë me Kastriatët e forma të ndryshme, si donatore në çdo mënyrë, po kemi pas gjithmonë ëndër, dëshirë, vullnet me reaktivizu pjesën e folklorit. Ka shku rënd, pa të fillu pak atëherë me musën, po nuk shkoj ashtu që kishim qef, e tash jam shumë i kënaqur dhe jam dje i lumtur, i përmbushur që arrita me pa një përgatitje kaq të mirë, kaq profesionale. Ju përgëzoj dhe uroj që vazhdoni kështu me suksese të reja, se vërtet është kënaqësi. Po them të drejtën, unë ndjeva shumë mirë. Shifët se është punu, dhe aty ku punohet, pa dyshim se rezultati nuk mund me mundu. Orkestra ishte në pjedestadin më të lartë të artit. Dhe tashi, solistët nivel, e kur çdo është nivel, kuptohet që edhe suksesi nuk mungon. Unë mund t'ju përgëzoj nga zemra për mundin që keni bërë deri tash. Ku është punu, shifët se është punu shumë, por ju kisha këshillu që edicionet tjera me dol pak ma gjanë, u zgjanu edhe ma tepër, sepse Teatri Adriana është shumë i vogël për ansamblin Kastriat. Unë ndije mirë kur kam dhënë një kontribut të madh. Këta instrumentalista kanë qenë totalisht jashtë lojës, ta s'kanë funksionu. Tashti Gjevdet Shabani, Skenderi dhe unë takimin e parë që kemi bërë, edhe kontaktet me këta, edhe është aktivizu edhe Musa, janë aktivizu edhe gjithë. Ja sot ku është ansambli. Ishte kënaqësi me të vërtet, unë thjesht jam një shumë mirë. Unë them që të dëgjojnë folklor, të merren me folklor, sepse burimi i muzikës tonë është aty, te folklori. Aty është burimi. Çdo gjë që rrjedh, edhe në muzikën e gjanë klasike, aty është rënja e folklorit. Është një prej festivaleve më të mira që kemi postur jo në shtetin e Rizaj, po edhe shumë më gjerë. Një festival i shumë i qelluar, folklori është identiteti ynë, është kultura jonë, është historia jonë, po me këtë organizim që ka bërë drejtoria e këtij festivali, Shqipëria Kulturore Artistike Kastrioti, që në emblema e qytetit ka bërë që të kthehet, po gjithë ne të kthehemi në kujtime dhe të kujtojmë atë më të mirën, borimorën, për folklorin. Po ishte një organizim impozant, gjithçka ishte perfekte. Që nga instrumentalistët e ansamblit Kastriot, tek këngëtarët, të pjesëmarrësit që ishin aty, kostumografia, gjithçka ishte vetëm se ju uroj punën e shëndet, edhe ju premtoj që do të vazhdojmë të zbashur me kriju këto organizime edhe më të mira. Respektojeni traditën, duajeni traditën, sepse është vetëm një mënyrë që ne kujtojmë, promovojmë të kaluarën tonë. Nuk ka as modern, as postmodern pa të kaluarën tonë. Folklori është pjesë e rrëfimit të historisë tonë. Përmes folklorit, breza tonë, jo vetëm që kanë bërë muzikë kanë kënduar, po kanë rrëfy për dhomat, për lavdin, për vujtjen, për dhimbjet, për gëzimet, dhe kjo ka qenë një mënyrë e shprehur që kanë posë breza tonë. E ne duhet ta ruajmë me fanatizëm këtë. Folklori shumë popujve është duk, dhe ne ende ekziston dhe suksesori i tillë duhet ta ruajmë, ta mbështesim dhe promovojmë. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi. Festivali jashtëzakonisht më ka pëlqyer. Jashtëzakonisht. Përshtypjet e mia janë që kjo mos të mungojë edhe vitin e ardhshëm. A do të bëhet më madhështore. Madhështore ishte jashtëzakonisht shumë, po do të bëhet edhe më madhështore. Faleminderit për ftesën edhe ju lumt. Ju përgëzoj për organizimin. Një mesazh kisha me qutë të gjeneratat e reja,
mos t'i ndohen muzikës autoktone, sidomos folklorit. Ky kishte me veçani mesazh për gjenerat e reja se e kohëve të fundit folklori, sidomos në Kosovë, pak është në zbjerje, edhe pak zotit këto festivali sikur i Juve që ka qenë sonte, besoj që kanë mu aktivizu, edhe ka me qenë gjithë që kanë rejtë. Festivali shkoj ashtu si që kemi mirë pritur ne, edhe gjatë prova është pa profesionalizmi i orkestrës dhe i këngëtarëve, andaj ishte një realizim i pritshëm dhe të gjithë jemi ndarë të kënaqur. Gjatë diskutimeve të tjerët kemi marrë edhe kritika jashtëzakonisht mira për këtë realizim. Sa po qenë të organizohet Realizimin nuk është as pak i mundin shumë përderisa kena në skenë instrumentist, artist të vërtet që kanë interpretimin pasion edhe gjithmonë fundi është i jashtëzakonshëm. Mas pari urime për festivalin, edhe bravo i qoftë drejtorit festivalit dhe sidomos atij organizatorit dhe iniciatorit parë që e ka bërë një gjë të tillë që në Kosovë nuk po ekziston. Është festivali i parë që bëhet me instrumenta tamam rapsodik folklorik, me këngë folklorike edhe po zbulon edhe talente të reja. Por një orkestër i mrekullueshëm. Normal që këta të mirat që i ka edhe një vrekje. E vetëm ajo që duhet të jenë prezent edhe fylli apo bilbili edhe kavalli. Për ndryshe, orkestri më i mirë në gjitha korave, sot e pashun në teatrin e studentës Tina Ardiana Matoshi, një student e mrekullueshëm të tashën tjerë, edhe i pash këngëtarët e tonë të reja dhe të ri, që sa mire kanë rritë trashëgimin e këtij populli, kombit të vetë dhe për cilë atyne, në një orkestër të tillë, në një festival të tillë, unë besoj që në vitin tjetër kanë qenë 5 tjetër dhe një avancim 50% më i mirë. Po, si festival i parë, që me vërtet ishte shkëlqyeshëm. Unë vij nga diaspora dhe pata rastin dhe kënaqësinë të jem këtë festival, sepse kam viju festivale të ndryshme, po me të vërtet më pëlqeu aq shumë, sidomos orkestra e shkëlqyeshme që shkëlqeu me përcjelljen e gjithë atyre këngëtarëve dhe këngëtarëve, kështu që juroj që të vazhdoni edhe ku me ditë sa vite, sepse patriotët i njohë, jemi takuar në festivalet të ndryshme, jemi takuar edhe në Gjirokastër, së bashku jemi takuar edhe në Gjonaj, kështu që juroj gjitha të mirat, dhe me të vërtetë ishte kënaqësi edhe këtë mbrëmje sande që po e festojmë së bashku gjitha të proceset. Unë jam Vendeli, jam drejtori i ansamblit Drenica. Neve sonte këtu jemi prezentuar me Rinesa Kajtazin, është një soliste talentuar nga Skënderaj, e cila është pjesë e garës në këtë festivalin e Ferizajt edicioni i parë. Me që është edicioni i parë, është gjithçka në rregull. Kështu që edicionin e dytë dhe të tretin nuk i falin disa gjëra në aspektin e jurisë. Pra, sa i përket organizimit dhe mikpritjes ka qenë gjithçka në nivel. Por te juria e tha dhe dikush nga anëtarët e jurisë janë shije të individit ose të anëtarët këtë rast. E ju nuk do të jenë shije, do të jenë vlerësim dhe pikë të merituara. Shijet i lem pastaj. Me pëlqen ose s'me pëlqen mua, por si juri do të jetë korrekt në vlerësimin e një prezantuese ose një performuese. Kështu që ju uroj jetë gjatë këtij festivali, uroj që mos pritet edicioni i parë, por të jam prezent në edicionin e 100 unë dhe t'i bashkë. Pjesë ansamblit Drenica janë 120 anëtarë. 75% prej anëtarëve janë gjenerata e re e ansamblit. Pra, ansambli ose gjenerata e re vetëm don dikush çupri. Ama çupri me sinqeritet, çupri me dignitet, që të prezantojmë kulturën dhe ta ngrisim në vendin aty ku e ka. Pra, nëse një delegacion, shpesh herë tham, vjen nga jashtë, ne e presim me sportist apo me trashëgimi kulturore, me veshje, me këngë dhe me traditat tona. Pra, ansambli siç është Kastrioti të Ferizajt, Drenica dhe shumë ansambli të tjera e meritojnë vëmendjen e institucioneve qendrore dhe lokale, sepse ne jemi përfaqësuesit e këtij komuniteti.
Pra, si Rrugova, si Drenica, si Ferizaj, Kastrioti në këtë rast, janë pasqyra një qyteti. Pra, sikur Kastriotet e Ferizaj që janë krenaria qytetit, po ashtu edhe antarët e nin përgjegjësinë dhe privilegjen që janë pjesë e kësaj shoqërie. Përshëndetje, unë jam Rinari Seni, vi nga Shtypçani, kryetari i ansamblit Jetare. Përshtypjet e mia për festivalin ka qenë festival, domethënë besoj që nuk kena pa deri tash, ka qenë shumë profesional, me organizim gjithçka, folklori, pastaj maestro, afrimi, përgatitja deri te drejtorët gjithçka. Ne u prezantuam me Mesut Bajramin, solistin ton, i cili zuri vendin e dytë. Jemi të knaqur, ju uroj sukses dhe besoj inshallah do të bashkë.